Vion procesi vaksinimit në bashkinë Belsh për grup moshën 55 vjeç e lartë. Ky proces vaksinimi më parë është kryer në ambientet e palestrës së gjimnazit Sami Frashëri, ndërkohë që tani po kryhet në qendrën shëndetësore. Pas muajve me shifra të frikshme nga virusi vdekje prurës, Shqipëria del nga zona e kuqe e COVID-19 në hartën botërore për situatën e pandemisë. Ndryshe nga një muaj më parë, mjeku neurokirurg nga Madriti thotë se ndryshe nga një muaj më parë, dy javët e fundit të prillit, situata në Shqipëri është pozitive. Shqipëria është në ngjyrë të verdhë, ndërsa pjesa më e madhe e Europës në ngjyrë të kuqe. Është një vend në situatën e mesme, nuk është si Kina, Australia apo Meksika në listën jeshile, por është situatë pozitive, ndërsa më parë ishte në ngjyrë të kuqe. Edhe të dhënat e Bashkimit Evropian e nxjerrin Shqipërinë në vendin e dytë në Europë, që po kalon leht pandeminë. Përmirësimi i situatës vjen si pasojë e dy faktorëve, për shkak të vaksinimit të popullatës dhe asaj pjese që e ka kaluar COVID-19. Ky proces është duke vijuar ende në të gjithë vendin tonë, ndërkohë që jemi në pritje të dozave të tjera të vaksinave. Sa vjeç jeni? 56. Do bëni vaksinën sot për herë të parë apo do rivaksinoheni? Jo, unë kam marrë, është e dyta ditë që vi, edhe pres të bëj vaksinën e parë. A ndiheni më i qetë tani që do vaksinohesh? Po si, shumë herë më pyet. Keni kaluar COVID ju apo ndonjë familjari juaj? Deri me ju. Asnjë, as nga familja, as vetë person. Unë 57 vjeçe. Do bëni për herë të parë? E kam bërë herë të parë. Do bëjmë vaksinat, pres mirë më mirë. Mo kemi smurjen trup. Na lajmëru, në erdhën do t'i bëjmë. Do presim. Do presim, jemi në pritje. Po mi let pasa shumë. Se kur do të dalë radha. E bërët vaksinën sot? Jo, se kam bërë. Po pres ta bëj. Është vaksina e para apo ri vaksinim? E para. Doza parë. Vaksina parë. Po qetë me nime. Që ta bëjmë, veqëm të bëjmë a mirë. 58. Vaksina e parë? Po. Para. Më e sigurë dhe me qetë. Do bëni vaksinën për herë të parë sot? Po, për herë parë. A në ndoshta me ndjeni dhe me i sigur? Po. Vaksinim, me imbrojtë. Me imbrojtë. Bizneset e vogla kanë qenë më shumë të prekura nga efektet e krizës pandemike në krahasim me të mëdhat. Sipas të dhënave të Instat nga anketa strukturore ndërmarrjeve, shitja në bizneset e mëdha mbi 250 punojës u rrit me 63%, ndërsa në bizneset e vogla ky tregues u rrit vetëm me 14%. Një analizë e Bankës Botërore për rajonin e Evropës Lindore dhe Azisë Qendrore tregon se përqendrimi i bizneseve në madhësi nga më të vogla në të mëdha rrit produktivitetin e ekonomisë, por ky proces duhet të ndodhë në rregulla të drejta të konkurrencës. Kriza pandemike në bizneset e vogla ndikoi negativisht edhe punësimin në vend. Të dhënat e anketës së tregut të punës tregojnë se gjatë vitit 2020 gati 37.000 persona dolën të papunë në raport me një vit më parë. Pjesa dërmuese e tyre i takojnë bizneseve të vogla.